Pandemia ka gjunjëzuar eturinë ekonomike në vend gjatë periudhës prill-maj-qershor. Të dhënat e instant tregojnë se gjatë kësaj kohe, kur ekonomia shqiptare ka qenë pothuajse pezulluar, skurja ekonomike ka arritur në nivelin 10.23%. Kjo rezulton të jetë shifra më negative e regjistruar në Shqipëri përsa i përket ecurisë ekonomike, që prej vitit 1997. Nga vlerësimet e instant, të gjithë sektorët kanë pësuar rënje, por ndikimin kryesor duket se ka dhënë tregtia dhe transporti, me një rënje prej minus 26%, e ndjekur nga aktivitetet financiare të sigurimit. Të vetmit sektor gjatë kësaj periude që nuk kanë njohur tkurje, janë tregu i pasurive të paluajtshme dhe aktiviteti bujqësor. Tkurja e fortë e aktivitetit ekonomik ka ndikuar direkt edhe në uljen e konsumit të popullsisë me rreth 8%. Qytetarët kanë bërë më pak blerje nëse e krahasojmë me të njëjtën periudhë të një viti më parë për shkak të pasigurive. Vlerësimet e fundit të institucioneve ndërkombëtare financiare tregojnë se ecuria ekonomike shqiptare gjatë këtij viti do të vësoj një ulje me 7.5% dhe kjo është një shifër shumë e lartë në krahasim me nivelin prej 5% që parashikon qeveria shqiptare. FMN thekson se në këto përkeqësim të treguesve të ekonomisë kanë ndikuar edhe turizmi si dhe remitancat që sillin emigrantët në vend. Nisur nga kjo, bëhet apel që të rritet mbështetja për njerëzit dhe bizneset e cënuara nga kriza, ndërkohë që shqetësi mbetet sidomos niveli i borxhit publik, që parashikohet të tejkalojë nivelin e 80%.